Basha. Basha ka bërë një adoleshentizëm politik. Pse? Pra nga deliri për ta marrë dhe për ta kapitalizuar mbështetjen ndërkombëtare për veten, ka dalë dhe ka thënë një gjë që mund të ketë ndodhur atje në tavolinë, por nuk thuhet në publikisht. Po më se kështu papërgjigjshmëri Basha është i njohur historikisht. Jepja Ulonit, jepja dikujt, hidhet që ta thonë mediat, gazetarët që ishin ndërkombëtarët që ndërhyjnë në kështu me radhë, por jo dalësh ti. Sepse ata... Nga pikpam e PR-it po thua ka gabuar. Ore, më falë, ka detyruar ata që i ka aleatët e vetëm, pa? Që dalin dhe t'i fus një shuplak publikisht. Sepse është nëzituar. Po pse, nevoja për të... Këtu është pse, faktorë në rëndarë, këtë farë me rakë ka? Sepse do t'i thyë i turinjt kundërshtarit, pra doktorit në këtë rast, duke i thënë që unë vazhdoj dhe jam unë ai, sepse unë kam bekimin e atyre për të patur nën kryetar. Bashën e kuptoj, po faktori ndërkombëtar pse trëmbet, se kuptoj. Nuk trëmbet faktori ndërkombëtar. Faktori ndërkombëtar ka një lloj etike dhe ka reputacionin e tij. Nuk mund të që faktori ndërkombëtar në përkëmbët nga Lulzim Basha për kapitalin politik Lulzim Bashës. Tani kapti amerikan, kap europianët, kap britanikët ti dhe për të kapitalizuar ti përdor emrin e tyre, sepse ky emri që përdoret sot kështu, pa? Mund të mos jetë dhe fare e vërtetë më. Fare ata mund të mos jenë marrë me këtë gjën dhe Lulzim Basha del dhe e përdor për të rritur atë besueshmërinë ndaj vetes. Kjo është e para. E dyta, e mbylla Ulon, e dyta këta nuk kanë, jo se më nuk dua të zgjatem. E dyta këta nuk kanë fare interes, ata që thot Ipseni që pse nuk kanë propozime, nuk kanë interes. Nuk kanë prezente, e kanë detyrim, nuk kanë interes. Po prezenti det e veta. Kujt, po çfarë detyrimi kanë ata, ata kanë hallë vetë. Po detyrim ose afirmacion politik më burrë, ata nuk duan të ndryshojnë asgjë o miku im. Nuk duan lista të hapura, fare. Ata duan atë pakt që kanë bërë në vitin 2008. Dile artikuloje më janë për listat e mbyllura. Jo, se ashtu i prishpun. Po një, dali, po një mendim do e japësh ti? Ai nuk do japi mendim, ai do thotë çfarë mendimi t'japun kur unë atje nuk më pyet njerëj. Pra i paraprin me këtë mënyrë.